Partia Lëvizja Bashk ka dorëzuar në gjykatën e Tiranës në datën 9 janar firmat e mbi 3500 qytetarëve. Në datën 9 shkurt, gjykata e Tiranës kishte detyrimin që të merrte vendimin për njohjen e Lëvizjes Bashk. Një vendim të tillë gjykata e Tiranës e ka marrë në datën 2 mars, duke shkelur pas një arsye jashtë ligjit, afatet e përcaktuara nga ligji i partive. Gjithsesi, në datën 6 mars, kemi dorëzuar në KQZ gjithë dokumentacionin që, sipas interpretimit ton, i përmbush kriteret për ta regjistruar partinë në këto zgjedhje. Pretendimi i KQZ-s është se dokumenti ose vërtetimi që ne kemi marrë nga gjykata nuk është vendimi i formës së prerë. Ndonse, në asnjë prej neneve të kodit zgjedhor apo të ligjit të partive, nuk kërkohet që vendimi të jetë i formës së prerë. Në mendimin ton, Komisioneri Shtetëror i Zgjedhjeve, le të themi, ekzageron me interpretimin e tij, atëherë kur e konsideron regjistrimin sikur ndodh pas 15 ditësh pranë momentin që partia formalisht, po themi, shkruhet në regjistrin e partive. Unë, përveç argumenteve të paraqitura me shkrim, do dua të shtoj dy argumente tjera ligjore. Qoftë se ne referohemi nenit 9 të ligjit të partive, thuhet diku aty se partia politike njihet si person juridik që nga data kur gjykata ta ketë miratuar dhe regjistruar atë. Pra flitet për një datë dhe flitet për dy procese që në interpretimin ton janë të barazvlefshme. Po lexoj komentin tim. Nëse ligjvënësi do t'i kishte konsideruar dy shkallë të dallueshme, miratimin dhe regjistrimin e një partie politike, atëherë do të shprehej se partia do të konsideroj person juridik në datën e dytë të mëvonshme, atë të regjistrimit saj. Meqense flitet për një datë, atëherë miratimi dhe regjistrimi konsiderohen të barazvlefshëm dhe në të njëjtën datë. Kësaj partia konsiderohet person juridik dhe i regjistruar që nga data e miratimit saj, në rastin ton data 2 mars. Çka shprehet edhe në shkurtim vendimin që ne ju kemi paraqitur, të marrë në datën 2 mars. Nga ana tjetër dua të rregjë vëmendjen tuaj për nenin 15 të ligjit të partive, ku çështja shprehet akoma më qartë. Neni 15 i ligjit të partive thotë: vendimi i gjykatës për regjistrimin ose mos regjistrimin e partive politike në regjistrin e partive politike mund të ankimohet në gjykatën e apelit Tiranës brenda 15 ditëve nga data e shpalljes së vendimit të gjykatës. Ky nen tregon se gjykata e konsideron të regjistruar partinë që prej momentit të miratimit të saj. Ajo mund ta çregjistrojë partinë pas një ankimimi, por deri në bërjen e ankimimit dhe një vendim të ri nga ana e gjykatës, partia konsiderohet e regjistruar. Sipas këtij interpretimi që ne mendojmë që është i saktë, partia Lëvizja Bashk konsiderohet e regjistruar nga gjykata e Tiranës dhe interpretimi që Komisioneri Shtetëror i Zgjedhjeve i bën nenit 64.2 është i padrejtë. Ne kemi edhe një argument tjetër për sër juridik, që ka të bëjë me precedent të vendosur nga po Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në vitin 2019, ku ka konsideruar të regjistruar dhe ka regjistruar në zgjedhje partinë Bindja Demokratike në kushtet të jashtme me ne, ku nuk është marrë ende vendimi i formës së prerë. Madje ku, le të themi, partia Bindja Demokratike nuk ka qenë as viktimë një palishmërie si ne. Dua t'ju kujtoj edhe një herë faktin që partia Lëvizja Bashk duhet ishte regjistruar të rësisht nga gjykata e Tiranës që në datën 9 shkurt. Vendimi i Komisionerit Shtetëror të Zgjedhjeve ne na heq të drejtën kushtetuese të marrjes pjesë në zgjedhje dhe na ndërshkon për një faj që si kemi bërë ne. Pa edhe sigurt të qëndroj, që për mendimin ton nuk qëndron interpretimi i Komisionerit Qendror të Zgjedhjeve, kjo vendos një mas mbi një subjekt politik për një përgjegjësi që nuk është e atij subjekti politik. Nga ana tjetër, mos regjistrimi i një zgjedhje është, si thua, do të sillte një dëm i cili është i parikuperueshëm. Do të thonë i parikuperueshëm. Ky nuk është një dëm financiar që ne mund të drejtojmë gjykatës a dikujt tjetër që të na zhdëmtojë. Ky është një dëm politik. Mos lejimi një partie të marrë pjesë në zgjedhje është një dëm politik, i cili është i parikuperueshëm. Pa nuk mund të ndodhë që, si thua, institucionet na thonë, po mirë, do keni drejtë në zgjedhjet e ardhshme, qoftë nuk la lejojnë jashtë ligjit për interpretimin ton të marrin pjesë në këto zgjedhje, ky është një dëm i parikuperueshëm, nuk është për fajin ton, e kësaj për mendimin tim paligjshmëria në rast të ndalimit ton do të ishte e disa fisht.
Këta janë argumentet tonë paraprake, ju a kemi dërguar më të detajuara në materialin që kemi depozituar. Për çdo pyetje, jemi të hapur. Faleminderit. Kas pasi diskutimi është në vërsi me shumicën e votave vendosin rrëzimin e ankimit të partisë Lëvizja Bashkë.